sigurisht detajet e shumë ta presim nga historia e tragedisë në Greqi, ku kemi edhe bashkombasit tanë cilët kanë humbur jetën, të paktën 7 prej tyre të identifikuar dhe konfirmuar në morinë e viktimave, mbi 57% korrekt me numrat. Megjithatë është aspekti dhe reagimi i qytetarëve të Greqisë që na ka bërë të rikthehemi kësaj ngjarje. Kolegun Edmond Guri është me ne në një lidhje direkte, gjithashtu edhe zoti Fredi Bileri, kandidati i opozitës për bashkinë e Imarës nga rradhët e PBDN-s. Mirëmëngjes të dyve, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Do doja fillimisht në fakt të ndalesha tek zoti Guri për të përshkruar edhe një herë situatën se çfarë ndodhi, çfarë shkaktoi këtë aksident hekurotor. Nuk ka dyshim që kjo aksident është shkaktuar nga neglizhenca dhe nepotizmi apo ndikimet e politikës që cilët si në hera, si që do të Balkanë ndonë, ndryhyjnë në pjesë apo në vepra madhore, ku janë në fund janë votat benefitet dhe patjet e fitimin ekonomike, dhe patëshim është përgjësi e kaluar në ndër vite dhe sigurisht të themi shkaku nga shefi i stacionit e kurorit, cili nuk e vëmendur dhe për fat keq kemi këtë tragedi. Kjo bëri që të kemi dhe zemrimin e madh popullit, cilët me të drejtë të themi të vërtetën, pasi edhe në këtë moment është shumë të vështirë që kemi 57 të vdekur, ka forca të ndryshme apo kështu në qeveri apo kryesisht disa mitet të cilët po mundohen të bardhin të zezën apo të bardhë, dhe kjo ngjat edhe më tepër zemrën e opinionit publik. Ndërkohë vim tek reagimi i opinionit publik, do doja një vlerësim nga të dy për atë reagim të cilin e prisnim nga qytetarët grek, me thënë të drejtën, po për diskutojmë ndoshta në një kontekst zili, askush nuk i nxorri grekët, askush nuk ka mbushur molotovët, askush nuk i tha se si cilën. Çfarë ndodh atje dhe sa larg jemi ne këtu nga ai lloj reagimi qytetar? Fillojmë me zotin Bileri, më pas zoti Guri. Unë besoj se reagimi nuk mund të ndodhte ndryshe. Qytetarët grekë janë nga popujt që reagojnë kundra qeverive të tyre. Tu janë gabimet e qeverive në radhë 45 vite që ky institucion nuk po funksionon në rregull. Politika do të ndërhyjë, reagon duke futur njerëz, duke mos parat e taksapagosve, nuk zinin vend sepse nuk bëheshin investimet e duhura. Kjo kishte fatin e keq zoti Mitsotakis që ndodhi në qeverinë e tij. Është një fajt e gjitha qeverive dhe opinioni publik grek të e kupton. Prandaj dhe reagimit. Besoj se ata që po edhin molotov, po djegin e po vëjnë, janë një partit shumë e vogël, janë anarchista, të cilët kërkojnë arsye për të destabilizuar dhe për të krijuar probleme atje që nuk duheshin. Po të mos ishin ata në shesh, mund të kishte edhe më shumë protestues dhe mesazhi te qeveritarët, te politikanët do ishte më i qartë dhe më i madh. Pra ta që po bëjnë to, ta që po reagojnë me duke djegur, duke goditur policinë, besoj se pengojnë njerëzit shumë, njerëzit vetë të jenë të dalë në rrugë. Pra për ju kjo nuk është një zhvillim i mirë, kjo agresivitet i protestuesve grekë? Jo, besoj se nuk është një zhvillim i mirë. Janë njerëz të cilët kërkojnë arsye për çdo, për futbollin, nuk fitoi skuadra e tyre, për çdo lloj arsye, edhe kur qeveria mund të marrë një vendim të mirë në dobi të popullit dhe të qytetarëve, prapa ata mund të dalin. Në qoftë se ata nuk do ishin në shesh, unë besoj se populli do ishte, protestat do ishin më masive. Për ju, zoti Guri? Po, për ta mbaruar Bileri? Po, pse e mbaroi argumentin zoti Guri? Nuk ishte ndonjë ndryshe. Populli grek është një popull për të marrë shembull, si një popull me impulsivitet shumë të lartë, i cili reagon ndaj padrejtësive, edhe pse në rastin konkret është një padrejtësi e akumuluar ndër vite nga gjithë klasa politike, nga nepotizmi dhe ndërhyrja e politikës, por siç e thash më herët, fatmirësisht rinia këtu është e gjallë, shumë herë ajo ndikohet nga forca politike, por gjithsesi është rinia që reagon dhe kërkon të drejtën, edhe pse shumë herë protestat të devijojnë apo arrin në djegje apo në sabotim në pronës private, gjithsesi impulsiviteti për të reaguar në Greqi ka qenë dhe është traditë e kahershme në krahasim ose në kundërshtim me popullin shqiptar, i cili është një popull ende
i tremur nga hije ti, si popull cilën dhe vuar nga kulti individi, si popull i polizuar dhe në maksimum, dhe i popull i tremur i fikri cili edhe se kuptuar që në fund të ditës nëse do përsëritet, do përsëritet për të drejtë tij apo për të padrejtat që i bëhet, qoftë nga individi apo nga ndjesë ndryshe, apo patjetër për nga klasa politike në Shqipëri. E qartë, Fill, pas kësaj ngjarje duket se kanë nisur protestat, cilat edhe ju i përmendëm ndoshta pak më herët, nga ana tjetër kanë refuzuar edhe faljen që ka kërkuar Mitsotakis, por dim që në korrik Mitsotakis i përfundon edhe mandati. Mendoni se do të ketë, do të pretendojë për një mandat tjetër dhe nëse po, pas kësaj ngjarje do ta fitojë ndoshta ato? Do të bëlerë? Unë beqoj se do ketë ndikim tragedia në tempi, o zotë Mitsotakis do jetë kriminist për jashtëm. Sepse Grekia këto vitet e fundit po ndron faqe, bën reforma reale dhe jo reforma si këto që po reklamojnë në Shqipëri, sigurisht do ndikoj, do me vështërësi më të madhe, po besoj se zoti Mitsotakis do jetë kryeministri i jashtëm i Greqisë. Por ta sjellën në Shqipëri për në protestave, në qoftë se kanë pakoll, do të them që Shqipëria është popullore, nuk ka rinë as të mirë as të keqe. Pra kush të reagoj? Një e para, por dhe dyta arsye, dyta që nuk reagojnë qytetarët shqiptarë se nuk kanë besim tek vetë. Kërkojnë alternativë në kohën që alternativën duhet të gjenë vetën e tyre. Pra duhet të kenë besim te vetja, të dalin edhe të protestojnë, demonstrojnë kundër të padrejtave që u bën nga klasa politike. Që këtu në Shqipëri besojnë se janë më të mëdha. Për ju, zoti Guri, po? Po, zoti Beleri, mund ta mbaroni argumentin tënd. Ndjes. Po, i shikojmë qytetarët këtu në Imar që unë gjatë fshatës të akojë me njëri, të thua, po unë ba pronën, po qatë të bëjun, kjo ndodhi, kështu ndodhë për të gjithë. Kjo histori, në kjoj mentalitet, po në mbanë brapa. Qytetarë, shqiptarë, janë nështuar fatit të tyre të gajtë. Kjo është dramatike. Zëti Guri? Sigurisht që kjo tragedi kontare, e cila jo vetëm për Grekinë, po ka përshtypje edhe më tej, që mori vëmendjen e shumë mediave botërore dhe shumë shoqëtarëve të botës, do ndikojë në tek votuesit grek, por vota është diçka e fshehtë vetëm për të parë në momentin e fundit. Ajo që është përcaktuar është që shpresë të parë që një kryeminist në Greki del para publikut dhe edhe pse ai që në momentin e parë tha që ishte gabim tezor, por faktikisht është një histori shumë herë më e gjerë dhe shumë herë më i madh. Duke parë reagimin e pjesë në të gjithë opinionit grek, Toni panoi e pranoi kërkoi faktjes dhe uroi që të paktën këtë herë si struktura shtetërore të mirë në politikë fokusohen për zgjidhjet deri nëse duhet apo jo fjalës së Grekisë, është diçka që kanë bërë popull grek, për mua dhe për ne si shqiptar, çdo që ofron premisë vendi të rëndësishme që tjetër i tashu me shoqërinë tjetër ai që interesohet për Greqinë, interesohet për drejtësinë e Greqisë dhe patjetër edhe për shoqërinë që e përbën atë, edhe pse jo tjetë edhe optimist, siç kemi parë kohët e fundit në raport me Shqipërinë, kemi afër se në fund të fundit më shumë ato që na bashkojnë sa na ndajnë. Ndërkohë në lejohet unë ndjej me keqardhje shumë politikanë në Shqipëri të përshetit aktual, që shofë si në kohën e gjashtë dhe në verë, që shkojnë për shqipërë të bace me lullë dhe duke si kur gjithë shka të lullëzon, gjithë shka është aqë prefekt dhe aqë misa që unë shumër jam i dyzuar, ku jetoj, nështë jetoj në një vënd shumë më të pashvilluar se sa Shqipëri dhe mund të kemë Shqipëri. Nga në edhe shkoj që ai vënd po praktisë dita të dhe ai vënd po shkon në një, të themi, në një autoritet, ai të frikshëm sa që nuk e disë mund tjetë që më të dodi nësë. Absolutisht e qartë. Ndërko sa i takon komunitetit shqiptar të prekur nga kjo tragedi pjesa e fundit, kjo që mund të themi, si është reagimi i shqiptarve dhe diçka për familjet e viktimave, disa informacione ju lutem, zoti Guri. Si që dhe ju e përmëndë, në reportajshme të ujën 7 viktima me origin shqiptare. Në klavi patëm bashkë kontakt të moment e para dhe e shprejë më shqecimin që ishte pa mundu më s'kishte më disë të viktimave shqiptare, që këmëtet shqiptare në rikirë është një këmëtet integruar totalisht në shoqëri, vendosa është pjesë e pandare të gjitha hallkave të kësaj shoqërie, nga më ula deri në më të lartat, dhe kjo u duk dhe sigurisht dhe neve shprehim ushtrimin ndaj gjithë viktimave pavarësisht origjinës së tyre, sepse në fund janë njerëz, janë bashkëtarët tanë, dhe sigurisht jemi këtu për të
kontribuar apo për të qenë sa më pranë të gjithë familjarëve të viktimave dhe të shprehim mbushimet tona të gjithë familjarëve që vuajnë këtë tragjedi kaq të madhe. Një koment nga ju, zoti Beleri? Edhe unë do të shprehim mbushimet e mia për të gjithë qytetarët, por veçanërisht për qytetarët me origjinë shqiptare. Unë besoj se është probabilitet që ne ata shqiptarë që jetojnë në Greqi janë pjesë e shoqërisë, janë të integruar, janë bashkë në të mirën dhe në të pikia. Vetë të shprehim mbushimet, ishin njerëz të rinj, shumica e tyre që humbën jetën. Student. Besoj se kjo student, kjo mund të jetë edhe një mund të jetë një nisje. Kjo, domethënë, çdo e mirë ka një të keqe dhe çdo e keqe ka një të mirë. Mund të fillojë nga kjo që politika të angazhohet që të zgjidhë përfundimisht këtë problem që dallonit Greqinë 40 vjet. Domethënë Greqia është nga shtetet e Evropës që ka rrjetin e korruzuar nga më të prapambetura. E qartë. Zoti Beleri, zoti Guri, ju falenderojmë. Një ditë mbar. Dhe nëse mendoni se ka të prapambetura Greqia e Kurudhat, mos bëni krahasime me Shqipërinë as për si largu. Ju përshëndesim. Ndërkohë, miq dashur, do të doja të kalonim më një herë tek hapësira e telefonatave, do kemi një rokad, do kemi një rokad me Solës dhe Gent Pietrit, por vetëm pas pak.